Mirëmbrëma. Shkëlqesia e ti presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Bill Clinton. Shkëlqesia e ti kryeministri I vendit ton, zoti Edi Rama. Të ftuar të jashtëzakonshëm në këtë mbrëmje të jashtëzakonshme dhe populli që ka mbushur bulevardin Dëshmorët e Kombit. Është një nder dhe një kënaqësi e jashtëzakonshme për mua që 23 vjet mbas krijimit të një këngë dedikuar kontributit të jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe personalisht zotit Bill Clinton në pavarësinë e Kosovës. Faleminderit. Kur u krijua muzika nga Edmond Zhulali, poezia nga Nexhati Meraj dhe Gjok Beci dhe u këndua me gjithë shpirt dhe me gjithë mirënjohjen e zemrës nga ana ime, atëherë kur se kishim imagjinuar që do të vi një ditë si kjo dhe do t'ja shprehim me një këngë, me fjalë zemre, me duar trokitje, me gjithë dashurinë tuaj, gjithë mirënjohjen tonë presidentit më të dashur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shqiptarët. Faleminderit, Mr. Clinton. Thank you.